ky nuk është një projekt nacionalist, siç mund të komentohet nga dikush, ky në fakt është një projekt praktik. Edhe është një mënyrë fantastike që ne të jemi në Tiranë, pesë bashkitë kryesore, fati i Shqipërisë është që rrethohet nga shqiptarë të tjerë. Ndaj dhe besoj që është shumë e rëndësishme që ne të mësojmë nga njëri tjetri. Të udhëheqësh një qytet shqiptar, të gjithë ne mund të pajtohemi që është një punë jashtëzakonisht e vështirë. Të jesh një grua që udhëheq një qytet shqiptar, është akoma më e vështirë. Mirpo, megjithatë, sot, pas më shumë se 100 vitesh, shqiptarët edhe një herë dëshmojnë se ndonjëherë punët e vështira mund t'i lënë edhe në duart të grave të vogla, të cilat përpiqen së bashku me vëllezërit e tyre të bëjnë punë të mbarë dhe të mira për të gjithë qytetarët e tyre. Kur jemi takuar me Ulçinin kemi folur për planet rregullative, me Nazifin, kur jemi takuar me Rionin kemi folur për çerdhët në komunat tona dhe besoj që kemi shumë çka t'i tregojmë njëri tjetrit e mos të presim vetëm të mësojmë nga qytetet evropiane, më thua se vetëm ato kanë bërë gjëra. Ne nuk e shpikim ujin e nxehtë natyrisht në komunat e tona, megjithatë problematika e qyteteve shqiptare, unë e pajtohëm që është problematike veçantë. Mendoj se këto eksperiencët të cilët do të i shkëmbejmë ne së bashku, do të na ndihmojnë edhe neve sekretar të komunave, pra unë tham tash në Maltezi për komunin e Ulçinit, ashtu si që kena edhe në komunin e Prishtinës, pra eksperiencët tona edhe ndihmesat të cilët vinë tek nesër, normalisht ne jemi shumë ma të vegjër, por kena nevoj edhe matutje për krahje si në sferën e kulturës, arsimimit, normalisht edhe në ato qka e njëtësore, posa që ishë pa urbanizmi edhe infrastruktura. Për neve si përshirë, është shumë e nevojshme, au njëherë shumë e nevojshme, që t'jemi pjesë e këti rjeti, për asyju se ne kemi një kontekst pak të ndryshe, dhe kemi nevoj në sferat të ndryshme të avancojmi jetën dhe organizimin dhe funksionimin e bashkijës tonë në Preshevë.